Po ju e dini që LDK ishte e para që e refuzoi Kurtin. Është e vërtet, por qëni, kur ke 2 muaj e gjys, dhe ti ke udhëheq një fushat negative ndaj rivalit. Ke i konsideruar hajvan e tradhtar. I shfrytëzon këto 2 muaj e gjys për të zbutur marrëdhëniet, për të shtensionuar situatën, për të krijuar atë reja. Nuk mund të vazhdosh ti ofendosh, e ti përçmosh, e ti nënçmosh secilin prej tyre deri në ditën kur i çon një ftesë. Pastaj më refuzoi ftesën. Po ta refuzon ftesën, edhe të voton kundër, sepse je negativisht i orientuar ndaj tij. Ne kemi thënë që diplomacia nuk është armë në duart e zotit Kurti. Po ti kishte 2 muaj e gjys ti shfrytëzonte për të ndërtuar këtë urën, besoj se do të mund të ndërtoheshin, sepse sado që ka qenë polarizim i madh mes subjekteve politike, ne kemi pas polarizime edhe më të mëdha shoqërore në të kaluarën dhe janë krijuar urat e reja. Pra, ky koalicion, këto koalicione të sarme, nuk duhet të shihen si dashuri e madhe vllazërore e miqësore mes dy subjekte. Po sidomosdoshmëri e kapërcimit të një rruge të përbashkët. Kaq mund të merren vesh që një vit të mbajnë një qeveri konsensuale dhe pas një viti të shkohet në zgjedhje. Ajo që po ndodhi dje, në fakt është devijimi i vëmendjes nga ideja e krijimit të institucioneve shpejt tek një pengesë ligjore kushtetuese e cila nuk do të çonte pesh po të kishte shumicë. Pra, a jep apo nuk jep zoti Kurti dorëheqje, do të ishte krejtësisht irrelevante nëse ai do të kishte numrat për të krijuar qeverinë një ditë më vonë. Sepse do ta jepte atë dorëheqje dhe një ditë më vonë prapë do të zgjedhej kryeminist. Por bëhet çështje sepse kalkulimet edhe të pozitës edhe të opozitës janë që procesi ka më uzvarit për muaj të tërë. Dhe pozicioni i ushtruesit detyrës kryeministit do të jetë pozicion i rëndësishëm sepse mund të ushtrojë këtë detyrë për 5-6 muaj. Dhe në këto kalkulime bëhet betejë. Pra, këta po luftojnë për ta shtyrë sa më shumë, po, për ta. Nuk e kanë mendjen fare te forma e përgjithshme e trajtimit të një situate politike. Janë në formë krejtësisht të papërgjithshme, duke i ndërtu minat, duke i vendos për situatat më të vështira të mundshme dhe të papërgjithshme. Pra, po dojnë me largu Kurtin nga ushtruesi i detyrës, sepse pretendojnë se ka shkelje ligjore, po. Kryeministër, dhe ky do të qëndrojë me çdo kusht në ushtrues detyrës të kryeministit, sepse e di se edhe 6 muaj mund të mbetet kryeministër dhe nuk do të kemi qeveri të re. Ne mund të him fare let në proces të ri zgjedhor, dhe ai proces i ri zgjedhor do të zgjas edhe për 3-4 muaj, 5 muaj, dhe ushtruesi i detyrës mbetet funksion të jetë i rëndësishëm. Pra, imagjinoni në çfarë niveli... Duket një interes shumë minor në fakt. Jo, në çfarë niveli cikrimesh dhe negativiteti ne e projektojmë të armën si elita politike. Pra, do duhej thjesht të interpretohej, kemi rezultat pat të shahut dhe duhet të kemi marrëveshje. Kaq e lehtë është kjo punë dhe duhet hezet më tutje. Duhet përbihet bretkosa e cila është dhënë nga qytetari i Kosovës për tu përbirë. Zoti Ukshini, sipas jush, cilët mund të jenë skenarët e mundshëm? Po skenarët e mundshëm nëse flasin pa interesa politike, natyrisht se kjo forma për t'i largu partitë e mëdha të krijon situatë kur pastaj partitë e vogla të qesin kushte të ndryshme dhe të krijon një qeveri me njerëz që domethënë të kurrëzojnë dhe njerëz jo kompetentë dhe jo efektiv. Dhe krijimi me një parti të madhe krijon jo vetëm stabilitet, po t'jep mundësi për me pas emra të mirë në qeveri dhe të përgjithshëm, t'jep mundësi për me pas edhe numrat për presidentin dhe ti mundesh me ecë. Problemi është që këtu është kriju një atmosferë që unë du ta heqin nga skena politike për gjatë kohë një kundërshtar politik. Kjo e prodhon këtë citat. Dhe unë mendoj që nëse nuk bëhet kjo, ne mund të bëjmë edhe zgjedhje edhe nesër, edhe mas nesër, edhe mas një viti.
rezultatet pavarësisht do të jenë këtu. Ne prap do të ulemi të gjejmë një kompromis, sepse kushtetuta jonë rregullon si zgjidhet presidenti. Ose do të ndërrohet kushtetuta dhe zgjidhet nga qytetarët në mënyrë të drejtë për drejtë. Nëse nuk bëhet kjo, është e pamundur, jo vetëm për Kurti, por sikur që ka qenë për Rogovën, sikur që ka qenë për Thaçin, që ti nuk ke rrugë tjetër pas për me bën kompromis. Dhe ju e dini në vitin 2014 kur u krijua ai ngërçi politik, Thaçi u detyrua që pozitën e fituesit, domethënë respektivisht kryeministit, t'ia jap partisë së dytë që ishte Lidhja Demokratike e Kosovës. Prandaj, natyrisht sigurisht që se ka dhënë me qef, po aja ka qenë, si thush, formula politike që ka nxjerrë nga ajo situatë që ishte futur Kosova për shumë muaj. Unë nuk po them që Kurti ka ardhur me një pozitë që duhet ta jap pozitën e kryeministit. Por Kosova ka nevojë për një gjuhë, po flas nga pozita. Sepse ai që ka votën, ai që ka pushtetin duhet jetë më i matur. Gjuha e Glaukonjuvcës është ajo që i duhet pushtetit dhe i duhet vendosjes për të komunikuar. Gjuha Konjuvcës krijon ura komunikimi dhe ul tensionet dhe rivalitetet me partitë e opozitës. Ndërkaq gjuha se ju jeni me listën serbska, kjo është përtej është bë pak e gërdetshme, sepse mund të ketë deputet në anën tjetër që kanë edhe familjar të zhdukur ose janë familje dëshmore dhe ti nuk mund të adresosh dhe t'ja matësh patriotizmin në këtë pikë. Domethënë me kësi portretizime. Çështja është çfarë dojmë të bëjmë, çfarë qeverie. Dhe unë mendoj që Kosova i ka resurset e kufizuara në gjitha aspektet. Edhe nëse bashkohen dy parti të mëdha politike, prapë unë mendoj që ndoshta mund të mos i japin emrat më të mirë, po ky është shansi për me kriju një qëndrueshmëri dhe për me i kërkesave të partive politike, kërkesave të vogla. Domethënë që nëse ma merr këtë person zëvendësministër ose pazare le të themi që tingëllojnë të vrazhda dhe as pak në shërbim të qytetarëve të Kosovës, apo jo? Duke dashur të demonstrosh forcë, në fakt e krijon një qeveri të dobët. E krijon një qeveri fragjile dhe jo të eksperte. Dhe nëse bën Gjuda Bale ose Fikrim Danka, si ka emrin ai deputeti, pse nuk bën domethënë të jetë në koalicion deputeti i Lidhjes Demokratike ose i PDK. Domethënë unë mendoj që duhet të heqet kjo farë. Do doja të pyesja edhe zotin Hoxha se cilin shesi skenarin le të themi shpëtimtar të kësaj situate dhe do doja të dija edhe reagimin e ndërkombëtarëve në lidhje me zhvillimet e djeshme në kuvendin e Kosovës. Do t'jenë 3 skenar para nesh. E para është të krijohet kjo qeveri me Paterica, do të ku varësia e zotit Kurti do t'jenë nga secili dhe nga gjithçka. Dhe këtu po përfshi edhe Serbinë, sepse vetë Këshilli i Sigurisë Kombëtare na dha një informat para disa ditësh se disa prej deputetëve minoritar janë në shantazh të listës serbska dhe Radojčićit. Pra po i referohem këtij institucioni që lëshoi këtë informat dhe varësia e qeverisë nga këta deputet për mua do të ishte gjë e rrezikshme. Sepse do ta mbante peng le të themi Kurtin. Po pra, jo, unë nuk e di, nuk po pretendoj se ata janë të shantazhuar, por Këshilli i Sigurisë tonë kombëtare ka vlerësuar ashtu. Dhe me që ka vlerësuar Këshilli i Sigurisë Kombëtare, unë e marr për të mirëqenia deklaratë. Tash krijimi i qeverisë me ata deputet, varësia jote ndaj tyre, për mua është problematike. E bën një qeverinë problematike, sepse atëherë kemi një ndeshje me kuptuarit të sigurisë kombëtare. Unë nuk e shoh ashtu. Nuk do doja që qeveria jonë të varet nga Republika e Serbisë për asnjë moment. Ky është skenari i parë. Skenari i dytë është një kompromis më i gjerë që do të bëhej me Lidhjen Demokratike ose me Partinë Demokratike të Kosovës. Në këtë rast, nga ai leximi im personal, nga fushata dhe pas fushata, është se gatishmëria është më e lartë tek Partia Demokratike për gjetë një kompromis se sa te Lidhja Demokratike dhe
çështjet me të cilat adresohen kërkojnë më shumë bashkëpunim me Partinë Demokratike se me Lidhjen Demokratike. Pra do të duhej të ishte ky një farë synimi për të zgjidhur problemin. Ky është skenari i dytë. Nëse ky nuk ndodh, do të mund të ndodh në ditët e fundit edhe ndonjë ide, ndonjë qeverie teknike e cila mban situatën deri në mars të vitit të ardhshëm dhe pastaj do të shkojmë në zgjedhje të reja. Dhe në fakt e katërta, nëse asnjëra prej marrëveshjeve nuk arrihet, do të kemi zgjedhje të reja shumë shpejt. Do të thotë pasi të konsumohen krejt këto afate. Unë ju falenderoj shumë për të gjitha opinionet që ndat me ne sot në Breaking. Kënaqësi gjithmonë biseda me ju. Ditë të mbarë. Publicitet.